Zonja dhe zotërinj, mirë se erdhët në Ditari në orës 19 për gjatë minutave të cilit ju ftoj të ndiqni. Albin Kurti do t'jetë kryeministri i ri i Kosovës me lidhjen demokratike të Kosovës në koalicion. Lëvizja vetëvendosje doli forca e parë në zgjedhjet e 6 shtetorit përmes një procesi që u mbyll pa probleme. Haradinaj dhe Limaj pranojnë humbjen. Natyrisht që ne do të presim rezultatin final, sepse siç e keni parë, pa më shumë vota që numëroheshin edhe dallimi. Por fitoria e lëvizjes vetëvendosje në Kosovë nuk u prit mirë në Serbi. Presidenti Aleksandar Vučić u shpreh gatshëm të bisedojë me Albin Kurtin, por pranoi se nuk do ta kishte të lehtë. Procesi thuajse perfekt i zgjedhjeve në Kosovë ngre pikpyetjet mbi mbarvajtjen e votimeve në Shqipëri dhe problemet e dekadave të fundit. Ekspertët bien dakord se faji kryesor është i vetë politikanëve. Mirëmbrëma, unë jam Erion Dushi, do t'jemi bashkë gjatë këtij edicioni informativ, në minutazhin e të cilit gjithashtu do ndiqni dhe tituj si këta. Një vit nga protesta e studentëve, rektorët e universiteteve flasin për kushtet e vështira në arsimin e lartë. Në një tryezë me krye parlamentarin Gramoz Ruçi, ata theksua nevojën e financimit të kërkimit shkencor. Shqipëria nuk ka çfarë të humbë, ndaj duhet të luajë të gjitha shanset e saj përballë Turqisë. Sokol Cikalleshi flet për mundësinë e kualifikimit për kombëtaren tonë në drejtimin e teknikut italian Edi Reja. Në plan të parë, zgjedhjet parlamentare në Kosovë të fituara nga opozita. Vetëvendosja e Albin Kurtit udhëheq rezultatet me një avantazh të lehtë ndaj lidhjes demokratike të Kosovës së Vjosa Osmanit. Janë numëruar deri tani mbi 98% e fletëve të votimit dhe lëvizja vetëvendosje kryeson me 25.55% të votave, sikurse e shihni edhe në tabel. Forca e tretë është Partia Demokratike e Kosovës e Kadri Veselit, që zyrtarizoi qëndrimin në opozit. Koalicioni ndërkohë Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës dhe Partia Socialdemokrata i kryeministrit në largim Ramush Haradinaj është ndalur në 11.5% të votave, ndërsa nisma socialdemokrate e Fatmir Limajt ka marrë rreth 4.9%. Sa i përket komuniteteve, lista serbe ka marrë numrin më të lartë të votave me 6.6%. Albin Kurti shpalli fitoren si kryeministër i vendit, ndërsa ftoi në koalicion në lidhjen demokratike të Kosovës, por ai nuk pranon të heqë dorë nga posti i kryeministrit. Nga ana tjetër, edhe Vjosa Osmani e lidhjes demokratike u shpreh e hapur për bashkëpunime të gjitha partitë, përveç Partisë Demokratike të Kosovës. Për sa i përket rezultatit final të zgjedhjeve të së dielës, zëdhënësi i Komisionit Qendror Zgjedhor deklaron se përveç numërimit të votave me kusht, me post dhe të personave me aftësi ndryshe, kozgjatja e procesit varet edhe nga ankimimet për parregullsi, bazuar në eksperiencat e proceseve të mëparshme. Zëdhënësi i KQZ thotë se mund të duhen rreth 20 ditë. Sa kohë mendoni se do duhet deri në shpallje të një rezultati përfundimtar, duke u bazuar edhe në zgjedhjet parapranke të 2017? Sa është dashur atëherë? Në zgjedhjet e vitit 2014 dhe 2017 na janë dashur rreth 20 ditë për të përmbyllur edhe procesin këtu që parashihet në qendrën e numërimit dhe të rezultateve. Përveç numërimit të votave të cilat i përmend atyre me kusht, me post dhe votave të persona me nevoja të veçanta, këtu mund të ketë edhe ndonjë rinumërim. Krejtësisht kjo varet nga gjetjet gjatë pranimit të këtij materiali që bëhet nga zyrtarët këtu. Në rast se ka parregullsi, nëse evidentohen parregullsi, sigurisht se zhvillohen procedurat e mëtejme të hetimit dhe në fund fare janë zyrtarët përgjegjës këtu, të cilët i paraqesin Komisionit Qendror të Zgjedhjeve rekomandimet lidhur me gjetjet dhe për hapat e mëtejshëm. Mund të ketë, do thotë, edhe rinumërim eventual të ndonjë vendvotimi varësisht nga gjetjet e cilat hasen gjatë pranimit të këtij materiali zyrtar. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi e konsideroi pozitiv procesin e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare. Me anë të një postimi në rrjetin social Facebook, ai thotë se qytetarët dhe partitë politike zhvilluan zgjedhje shembullore, dinjitoze, të lira dhe demokratike. Kosova dëshmoi edhe një herë pjekuri të lartë politike dhe demokratike, shkruan ai. Tani, të njëjtën pjekuri politike duhet ta tregojmë edhe në formimin e qeverisë së re. Sa më parë dhe në përballje me sfidat e menjëhershme që e presin Kosovën, përfundon statusi në Facebook i presidentit Thaçi.
Në lidhje me zgjedhjet në Kosovë, por edhe çfarë pritet të ndodhë tani e tutje, kemi të ftuar në studio analistin Ben Andoni. Zoti Andoni, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Të ndalemi pak në fillim. Pra kemi një proces zgjedhor, një 6 tetor të suksesshëm, një reflektim të demokracisë në formën më të mirë, sikur se referohen disa zyrtarë të Bashkimit Evropian, kemi gjithashtu disa parti që bien dhe të tjera që ngrihen, kemi një vetvendosje që qëndron stabil, ka marrë diku te 200-300 vota më shumë se sa zgjedhjet e mëparshme të 2017-s. Pra kemi tani një Albin Kurti të fuqishëm, ta themi. Kemi gjithashtu një Vjosa Osmani që pretendon të bëhet kryeministre, nga ana tjetër është e hapur për koalicione. Kemi rënin e Ramush Haradinajt, i cili pretendonte se do merrte më shumë pikë gjatë këtyre zgjedhjeve, fal edhe largimit kur tha që u dua të paraqitem në Hag si një person i thjeshtë dhe jo si kryeministër i një vendi. Si mund të shohim koalicione duke pasur parasysh edhe lista serbe ka marrë 10 deputet në parlamentin 120 vendësh? 100 vendësh, 120 bashkë me Pakisa. Tani do t'ju them diçka. Vetëvendosja është gati në të njëjtin nivel që është dhe 2 vite më përpara. Por është realisht sukses sepse asaj u shkëput një pjesë goxha vitale, ndër të cilat ishte kryetari i saj, zoti Visar, dhe nga ana tjetër dhe njeriu të themi i cili drejtonte të vetmin domen publik të cilin vetvendosja kishte dhe që reflektonte pushtetin e vet, që ishte komuna e Prishtinës. Ikja e tij në një farë mënyrë i bëri mirë vetvendosjes, sepse u shkëput të themi nga një pushtet korruptiv dhe shumë të përfolur, siç ishte komuna dhe siç është komuna e Prishtinës, por nga ana tjetër, për plasjet shumë të mëdha që ndodhen, vetvendosjen të paktën e ruajtur në atë nivel që ishte. Me që duket, vetvendosja ka marrë shumë nga elektorati gri. Ajo që konsiderohet si sukses në fakt nga zyrtarët, sidomos të huaj, në fakt Kosova nuk mbikëqyret vetëm nga Brukseli, po ju dini që mbikëqyret edhe nga UNIKU. Madje UNIKU ka procedurë akoma më vëshkuese, më të hollë për Kosovën. Dhe Kosova ka bërë një procedurë të thjeshtë, të themi, sepse është e vëshkuar nga këto sy, dhe jo që nuk ka pasur parregullsi, por parregullsit janë në atë masë sa nuk konsiderohen për shembull shumë shqetësuese siç janë në Shqipëri. Megjithatë, është pak herët për të folur, sepse zakonisht proceset zgjasin mbi 15 ditë, 20 ditë që të mbyllet. Por, gjë e mirë ka qenë që zoti Veseli ka pranuar humbjen. Ndërkohë që për zotin Haradinaj, do t'ju them që ka edhe ai pothuajse ka qëndruar në vend, sepse gjatë gjithë kësaj kohe ai ka manovruar shumë me nepotizmin. Do të thënë një nga shkaqet e humbjes së tij është nepotizmi frikshëm. Kemi dhe koalicioni me Shpend Ahmetin, dikur pjesëtar si u referuat ju raste të Prishtinës. Por ata ishin mbjerrur shumë. Ishin mbjerrur dhe aliazhi që bën me zotin Haradinaj nuk është se e çoi shumë sipër, sepse dolën nga instruktur dhe u bashkuan me instruktur që këta e kishin anatemuar, vetëm se ka një dallim. Ndërsa me LDK-n vetvendosja u tregua shumë e ashpër, ju e dini që përdori gati dhe mjete as pak demokratike, madje zotit Isa edhe kanë qelluar. Kur erdhi pushteti i zotit Haradinaj ndryshoi, vetvendosja përsëri ishte egur, por jo deri në atë masë. Me që duket kishin një lloj frike nga njerëzit e luftës. Edhe kjo forcë ka ndetur pothuajse në vend, sepse mos harroni që i shtuar dhe aleazhi kësaj, dhe nuk është se ka përbërë në gjë të madhe. Tani, sa për LDK-n, ka pasur në Kosovë ka pasur gjithmonë një perceptim për shkak të qasjes që Vjosa Osmani ka bërë me politikën e Kosovës. Ka qenë pak e veçantë në mënyrën se si ka artikuluar dhe qartësinë e ideve të saj. Ndërkohë, Vjosa ka reputacion të mirë për sa i përket aspektit personal. Përveç se ka shkollim shumë të mirë, njeh shumë mirë të drejtën ndërkombëtare, ka punuar në stafin e presidentit të dikurshëm që ka qenë pjesë e kësaj partie, por gjithashtu ka qenë në delegacionin kosovar në gjykatën ndërkombëtare që është mbrojtur nga akuza serbe për njojën apo jo të pavarësisë. Të gjitha këto, bashkë me staturën e saj që ka qenë e barazlarguar nga gjërat në Kosovë, me të cilat janë
janë përlyer gati të gjithë, duke përfshirë edhe Albinin vetë, ai ka qëndruar larg, i ka mjaftuar ajo dhënia e mësimit në Amerikë, procesi vetë të themi skolastik dhe angazhimin politik, dhe kosovarët kanë parë një fytyrë ndryshe, ndërkohë që LDK-n është i vetmi formacion i cili ka qasje në dy kohë. Ka qasje në kohën kur po flasim, sepse ka qenë në pushtet, ka qenë në koalicion me PDK-n, ndërkohë që disa njerëz të tyre kanë qenë në administratën e ish federatës shumë kohë më përpara. Dhe më thënë njerëzit kur gjykojnë nga statura që ka një njeri për të marrë funksionet. Të gjitha këto i kanë shfrytzuar LDK-ja, por problemi më i madh ishte problemi moral, që LDK-ja është bjerur shumë si problem moral. Dhe Vjosa, me që thuhet, domethënë, për shkak të formimit të kësaj, është një lloj të themi edhe pëlqimi i ambasadës amerikane atje, që është gati subjekti i cili vendos për shumë gjëra në Kosovë. Dhe kjo është arsyeja që LDK-ja arriti në këtë rezultat, që është rezultat goxha i mirë për ta, dhe sa vetëvendosja pati fatin e madh, jo më shumë për artikulimin e zotit Kurti, por për mos provimin asnjëherë në administratën qendrore. Ndërkohë që LDK-ja vetëvendosja ka bërë një gjë interesante, po dhe LDK-ja bashkë. Në kohët e fundit kanë koptuar njerëz shumë profesionist në disiplinat veçanta, njerëz që kanë dhënë dhe ekspertizë, dhe kjo në një farë mënyrë ka treguar që këta njerëz në një masë mund të përgjigjen për programet e partive. Ju e dini, këto dy parti kanë diferenca ideologjike. Njëra është qendër e majt, por në fakt me veprimet e veta disa herë ka kaluar, dhe megjithatë pretendojnë që janë socialdemokrat, por ca herë kanë kaluar në të majt ekstreme, kurse këta janë qendër e djathtë. Është një aleazh jo i zakonshëm, së mos për rastin e Kosovës. Në leximin e përgjithshëm, është një gjë shumë e parashikuar për Kosovën që këto dy formacione ishin. Për mendimin tim, nuk parashikohesh që PDK-ja të arrinte në këtë nivel. Në një farë mënyrë, një lexues i kujdesshëm, me gjithë zullumet, fakt kjo nuk është fjalë e përshtatshme që ka bërë PDK-ja, gjithë gjërat që ka shkaktuar Kosovës, ndërmjet tyre mbi shpatullat e PDK-s rëndon shumë dhe çështja e skandalit Pronto, i cili ka përfshirë të gjithë strukturën e shtetit kosovar. Të gjitha këto, domethënë, ata u munduan ta kalonin, bën shumë akrobaci gjatë fushatës. Zoti Veseli paraqiti një lloj, u mundua të paraqiste një imazh tjetër dhe arriti në fakt të merrte gjak të ri tek PDK, por kjo nuk mjaftoi. Ai ngeli mblodhi prap ata njerëz që kishte, njerëzit më besnik, që kjo është një shenjë e mirë për atë që do ndodhi me Kosovën për të, ndërsa për formacionet e tjera nuk pritej më shumë. Do me thënë flas për nismën dhe AKR-n, për arsyen e vetme sepse ta fillojmë me zotin Limaj, zëri i tij ka qenë shumë i zbet, por dhe nuk ka të themi, nuk është prezantuar realisht dhe të tregoj që mund të shkoj shumë me detyrat që ka pasur. Ju e dini që ka qenë ministër, ka qenë deri në fund në një proces gjyqësor që pastaj shpallit pafajshëm. Më kujtohet këtu viti i largët 2012, ku aso kohë atë i hapën dhe proceset gjyqësore, u desh që të paraqitej në njësër proceset gjyqësore për të ballafaqësuar në ligj. Është mbyllur vetëm kohët e fundit, ndërkohë që zoti Pacolli ka bërë një nga prezantimet më të dobta të dikasterit të jashtëm në ekzekutivin kosovar. Madje në një farë mënyre edhe ka dëmtuar këtë, sepse Kosova ka nevojë për një ministër të jashtëm që të jetë gati në rang kryeministri. Të ketë prezencë, të ketë jo thjesht elokuencë, po të jetë shumë dritë. Gjë për cilat zoti Pacolli mund të jetë shumë i zoti në biznes, por ai është diçka krejt tjetër. Pra zoti Andoni, mos arritjen, le ta quajmë kështu, të Kosovës për të bërë pjesë e UNESCO-s, për të bërë gjithashtu edhe liberalizimi i vizave me Bashkimin Evropian, ju ja faturoni Ministrisë së Jashtme dhe përfaqësisë? Jo. Është një konjunkturë më e madhe për sa i përket prezantimit në UNESCO. Ju dini që një pjesë e sajteve
të UNESCO-s janë dhe në Kosovë. Po mbi këto ushtron kontrollin e tyre edhe palja serbe. Deçani, Peja janë të themi qendrat kulturës Bizantit. Dhe të themi Kosova duhet kishte një zgjidhje më interesante për këtë, ndërkohë që nga ana tjetër ajo që ndodhi në vitin 2005 me Kosovën, që u dogjën shumë kisha, shumë objekte kulti, dhe ajo që bën ndaj serbëve ka pasoja deri ditën e sotme. Është e njëjtë me Shqipërinë. Çfarëdo që ndodhi, çfarëdo suksese që të arrijë Shqipëria, besoj dhe për një dekadë tjetër dhe 2 dekada tjera, ai imazhi vitin 97 do qëndrojë. Në rregull, që të kthehemi pak temës së zgjedhjeve dhe më shumë figurës së Albin Kurtit si kryeministër i së nesërmes. Para se të kalojmë te kjo pjesë, unë do lutesha regjisë që na jepnin një material të përgatitur nga Xhevair Qerdaku, është një profil i zotit Kurti se si ka ardhur deri në ditën e sotme. Ndjekim atë dhe rikthehemi më njëherë bashkë. Le të fillojmë prej hapit më të domosdoshëm dhe më të rëndësishëm tash për tash, bashkimi i Kosovës me Shqipërinë. Më pastaj duhet të ndihmohen shqiptarët në Malzi, në Lugin Preshevës dhe në Maqedoninë Perëndimore, në Lirit. Duhet të ndihmohen që të organizohen sa më mirë. Ne duhet të punojmë të gjithë bashkë non-stop. Mirë po objektivi i parë, më së kollajti dhe më i rëndësishëm të realizohet është bashkimi i Kosovës me Shqipërinë. Ky është Albin Kurti, me shumë gjas kryeministër i ri i Kosovës. I lindur në Prishtinë më 24 mars 1975, lideri dhe themeluesi i lëvizjes vetëvendosje, do të spikaste në politikë për rreth 2 dekada, por pa i provuar pushtetin. Në luftën e Kosovës, Albin Kurti ishte pjesë e Unionit të Pavarur të studentëve të Universitetit të Prishtinës, që i bëri rezistencë Miloševićit. Grupi me anë të protestave dhe të mosbindjes civile kërkonte lirimin e ambienteve universitare nga pushtimi serb. Një rebel i lindur, ai ishte njëri ndër udhëheqësit e protestës historike studentore më 1 tetor 1997, e cila u shtyp brutalisht nga policia e presidentit të atëhershëm serb Milošević. Ai do të arrestohej në atë kohë, por si rezultati i presionit ndërkombëtar, Albini u lirua më 7 dhjetor të vitit 2001. Pas çlirimit të Kosovës, Kurti punoi si aktivist në rrjetin e aksionit për Kosovën dhe në 2005 themeloi vetëvendosjen. Me kalimin e kohës, lëvizja e tij u kthye në parti, e cila do të zgjidhte gjithmonë të rrinte në opozitë, sesa të kishte një marrëveshje me qeverinë. Në qëndruar në rrugë do të lindin dhe problemet për Kurtin, pasi në Kosovën e pas luftës, ai do të shkonte sërish në qelin e Burgut. Në vitin 2017 u arrestua bashkë me 2 deputet të tjerë pas përfundimit të një proteste të partive opozitare kundër marrëveshjeve me Serbinë dhe kundër asaj për shënimin e kufirit me malin e zi. Të 3 ata u liruan nga Burgu për të vuajtur dënimin e tyre me masën e sigurisë arrest shtëpie. Por pak kohë më vonë, Albini dha dorëheqjen dhe në krye të vetëvendosjes erdhi Visary Meri. Edhe ky i fundit do të largohej shumë shpejt bashkë me disa deputet të tjerë, duke çuar partinë drejt shkatërimit. Albin Kurti do të rikthehej për të marrë drejtimin e partisë dhe do ta rimëkëmbte atë. Kurti vijoi të kundërshtonte një marrëveshje të mundshme me Serbinë në dëm të interesave të Kosovës, duke mos i kursyer sulmet në drejtim të qeverisë Haradinaj. Dorëheqjen e Haradinaj, Kurti e cilësoi një hap të vonuar, duke shfaqur hapur dhe ambicien e tij për të qenë në drejtim të qeverisë së Kosovës, mundësi që zgjedhjet e 6 tetorit duket se po e bëjnë realitet për të. Ishte ky një profil i shkurtër i Albin Kurtit si politikan. I rikthehemi bisedës tonë. Pra, zoti Antoni, kemi të bëjmë me njëri i cili gjithkohës ka kundërshtuar dhe ka thënë hapur mendimin e tij, edhe në rastet që ky mendim ka qenë kundër asaj që propozonin Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sikurse e thash ju,
bashkëpunëtor, por njëkohësisht dhe një ndikues i fort kur vjen puna tek politika kosovare. Nga ana tjetër ka qenë kundër marrëveshjes me Serbinë, kundër demarkacionit me Malin e Zi, sikurse e pam edhe nga pamjet filmike, ka qenë personi që në parlament ka bërë punën kundërshtuese kur vinte puna në çdo marrëveshje të panit që ishte koalicioni 2017-s apo edhe më përpara ka qenë gjithmonë kundër. Si do ta shohim Albin Kurtin nëse bëhet kryeministër, e themi këtë për rastin se nuk është certifikuar akoma një vendim. Ju thatë që do diku te 15-20 ditë që të bëhet diçka e tillë vërtet, por rastet tregojnë që vota e diasporës ka qenë për Kurtin kryesisht. Pra, një Albin Kurti do vazhdoj të jetë i tillë apo do të ndryshojë duke pasur parasysh edhe fjalimin e mbrëmshëm ku teksa foli si kryeministër i ardhshëm, nuk u ndal më te mohimi i simboleve shtetërore, nuk u ndal më te bashkimi i kombit shqiptar, por tani foli për dy shtete të ndara që gjykohen veçmas. Absolutisht që nuk mund të veproj siç ka vepruar më përpara. Ambicia kryesore e Albinit ka mbaruar tashmë. Ai është kryeministër. Unë besoj që ai do luajë të gjitha të themi kurët për të qenë ai kryeministër i Kosovës. E them këtë sepse nuk besoj që lidhja me LDK-n do jetë kaq e lehtë. LDK-ja do shfrytëzojë të gjithë momentet, prandaj po pret taktikisht që të ketë një rezultat përfundimtar që nga kjo diferencë sa më e vogël akoma, megjithëse është prapë shumë e vogël. 1% është praktikisht, por bëhet fjalë për 5000 vota. Në këtë rast, për shkak edhe të pjesës tonë antropologjike, ka një vlerë edhe numri i votave. Me këtë numër e votave po luan LDK-ja për të kërkuar shumë më tepër në qeverisjen e ardhshme. Në drejt. LDK-ja është provuar shumë dhe njeh mekanizmat e pushtetit. Zoti Kurti nuk ka qenë ndonjëherë pushtet. Dhe kjo është arma e tij e fortë dhe të themi për këtë ai është gati të bëjë flirte nga të gjitha llojet. Nuk është e vërteta që thonë njerëzit që ky nuk ka dashur bashkëpunim me serbët. Ky ka dashur për me kushte specifike. E drejt, kushte për të cilat edhe vetë zonja Osmani ka thënë që do donte që ta drejtonte ajo bisedën e radhës. Po, unë besoj që zoti Kurti do filloj të lëshojë akoma më shumë. Për arsyen e vetme sepse zoti Kurti qëllimi vetëm është që të jetë protagonist. Ashtu si të gjithë, nuk besoj që është një arketip ndryshe nga lideri shqiptar, i mjafton që të jetë i pari dhe unë besoj që do bëj lëshime. Aman, në qoftë se ky njeri do arrit të bëj ose të kanalizoj përpjekjet kryesore të Kosovës për liberalizimin e vizave dhe të drejtoj problemin e diskutime me Serbinë në një udhë të mbar, ai mund të quhet i suksesshëm. Por hapi i parë i tij është që të hedhë poshtë Albinin e dikurshëm. Ju e thatë me të drejtë që ai e ka marrë kthesën që dje, absolutisht që e ka marrë këtë kthes, sepse siç po e them ai do bëj lëshime gjithkohon për hir të qenies kryeministër. Ama dhe kjo nuk mjafton. Nuk mjafton sepse e para është që duhet kanalizojnë mirë energjitë, sidomos për procesin ekonomik. Të gjithë qeveritë e Kosovës kanë rënë prej problemit ekonomik, që nuk është në dukje, por për asaj bien. Ashtu siç besoj edhe qeveria shqiptare do ketë shumë probleme në muajin vazhdim me uljen shumë të madhe të rritjes ekonomike. Ndërkohë që për mendimin tim zoti Kurti po bën një gabim me atë që po thot për dialogun Kosovë-Serbi. Nuk mund t'i kthesh dot nga fillimi një dialogu i cili deri tani ka prodhuar 33 marrëveshje, që do të thotë nuk ka rëndësi se si një pjesë e tyre janë implementuar apo nuk janë implementuar, në fakt një pjesë e tyre janë bërë, një pjesë janë në letër, nuk janë zbatuar si duhet, por mos harroni, për ato është punuar 6 vjet e gjysmë. Llogariteni t'i kthesh prapë nga fillimi. Ndërkohë që ai qytetari thjesht i Kosovës, dhe ata që e ndjekin këtë, duan liberalizimin e vizave, duan ekonomi më të mirë, duan korrupsion më të pakët. Mbas disa muajve zoti Kurti mos u çuditni që mund të shikohet njësoj si zoti Haradine, por vetëm që është shumë e ngritur nga ana intelektuale. Dhe me këtë shpresën, zoti Andoni, që çdo gjë të shkojë mirë për Kosovën, që të jetë pjesë e proceseve euroatlantike, por edhe zhvillime më tej, një njohje më të madhe të vendit, dhe duke pasur parasysh edhe performancën e 6 shtetorit, unë ju falenderoj që ishit me mua gjatë këtij minutazhi. Faleminderit. Vijoj me të tjera.
Kur vjen puna tek reforma zgjedhore në vendin tonë, fjalën më të mirë e japin ata që financojnë atë. Për këtë ne do të lidhemi tani direkt me Elona Gjylmin, e cila do na jap më tepër detaje. Elona, mirëmbrëma. Ti ke pasur mundësinë të takosh sot një ndër investuesit e reformës zgjedhore, sikurse është ambasadori i Gjermanisë në vendin tonë Peter Zingraf. Çfarë tha ai? Cilat ishin sugjerimet, por njëkohësisht edhe dakordsimet për çfarë po ndodh me këtë reformë në vendin tonë? Ashtu se në konferencën për shtyp i pyetur nga 2 CNN edhe gjatë intervistës për ne, zoti Zingraf tha se palët kishin në kryezë një draft propozuar nga Gjermania, pikërisht nga eksperti i këtij shteti, i cili financon dhe reformën elektorale. Por zoti Zingraf gjatë intervistës së tij për 2 CNN foli dhe për dekriminalizimin, pasi ne ndodhemi në veri të vendit dhe vizituam Lezhën dhe Shkodrën, 2 prej bashkive ose 2 prej qyteteve të cilat patën probleme për sa i përket dekriminalizimit dhe kryebashkiakët e tyre u përfolën për lidhjet me krimin apo dhe siç ishte rasti i zotit Pieri Ndreu, i cili figuroi në përgjimet e Bild. Sipas tij, zgjedhjet e njerëzve të inkriminuar janë një shuplak për popullin, është një shuplak për demokracinë. Gjithashtu zoti Zingraf bëri thirrje që të paktën deri në zgjedhjet e ardhshme palët të kenë gjetur një dakordsi dhe në parlament të kemi opozitën dhe të mos jetë ndarë opozita midis asaj parlamentare dhe asaj jo parlamentare. Dhe hapi i parë sipas tij ishte pikërisht nisja e dialogut dhe propozimi me cilin Partia Demokratike u paraqiti në tryezën e reformës zgjedhore dhe për më tepër, sipas tij kjo dakordsi duhet të vazhdojë. Unë ftoj të ndiqni intervistën që i morëm zotit Zingraf në veri të vendit. Zoti ambasador, Kosova zhvilloi zgjedhjet dhe rezultati doli brenda 24 orëve, ndërsa në Shqipëri duhen muaj për të arritur në një gjë të tillë. Mendoni se problemi është pikërisht tek administrimi politik i zgjedhjeve, ndoshta ka ardhur koha për depolitizimin e komisioneve që administrojnë këtë proces? Sigurisht që votat në një proces zgjedhor do duhet të numëroheshin sa më shpejt e jetë mundur. Kjo është mjaft e rëndësishme për ruajtjen e besimit të qytetarëve në strukturat demokratike. Për këtë bëjmë fjalë dhe rekomandimet e OSBE-Odirit dhe për këtë kanë folur për një kohë të gjatë opozita dhe qeveria. Ekspertët kanë përpunuar tashmë propozimet e tyre, të cilat do të përbëjnë bazën e bisedimeve të mëvonshme. Sa i përket reformës zgjedhore, në konferencën e fundit për shtyp ju thatë se eksperti gjerman i kishte vendosur në tryezë palëve një draft me propozime. Çfarë ndodhi me këto propozime dhe ku konsistonin ato? Nisur nga puna në parlament në të shkuara ndër të tjera edhe nga ekspert gjerman, janë nxjerrë disa përfundime që janë përpunuar në formën e projektligjeve, të cilat sigurisht merrnin në konsiderat edhe rekomandimet e OSBE-Odirit. Në këto propozime parashikohet dhe mekanizmi i depolitizimit të strukturave apo komisioneve zgjedhore. Ne ndodhemi në veri të vendit, në 2 prej bashkive të kësaj zone, konkretisht në Lezhë dhe në Shkodër ka pasur probleme për sa i përket zgjedhjeve të shkuara. Kryebashkiaku i Shkodrës dha dorëheqjen si pasojë dekriminalizimit, ndërsa ai i Lezhës u përfol dhe u dëgjua në përgjimet e Bild. Mendoni se diku është gabuar në përzgjedhjen e tyre? Këtë që ju përmendët, unë e kam cilësuar si blokadë politike, që ka ndikim të drejtë për drejtë në jetën e qytetarëve. Institucionet kësaj janë shndërruar në institucione bosh, që nuk mund të udhëheqin politikisht qytetarët, pikërisht si pasojë këtyre zhvillimeve. Kandidatët të cilët supozohet se kanë shkelur ligjet e caktuara kanë dhënë tani më dorëheqjen pas zgjedhjeve dhe janë autoritetet e drejtësisë që do duhet të ndërmerrnin veprime të mëtejshme. Partia Demokratike dhe tërë opozita kanë bërë disa denoncime të kësaj natyre dhe mendoni se faktet që kanë nxjerrë për kryebashkiak socialist e argumentojnë dhe justifikojnë deri diku aksionin e saj? Detyra e opozitës është pikërisht kjo, të monitorojë ruajtjen e ligjit dhe procedurave ligjore dhe kjo është një pjesë mjaft e rëndësishme e demokracisë. Por opozita ka braktisur parlamentin dhe u shpresoi shumë që ato të mund të gjejnë rrugën e kthimit drejt parlamentit, të paktën deri në zgjedhjet e ardhshme, që 2 partitë kryesore të jenë të përfaqësuara, pa u dashur që opozita të ndahej në parlamentare dhe jo parlamentare. Si mendoni që duhet jetë hapi i radhës si i opozitës ashtu dhe i maggjorancës për të arritur te kjo zgjidhje? Unë nuk kam një formulë magjike për të gjetur zgjidhjen. Një nga elementet e zgjidhjes do të ishte bashkëpunimi në kuadër të reformës zgjedhore. Kemi konstatuar një kontakt të parë dhe do të gëzohesha nëse do të mbërrihej në një dialog konstruktiv.
Pra, dialog edhe bashkëpunim për sa i takon reformës zgjedhore, Elona. Kjo ishte edhe mesazhet, ajo çfarë mësuam nga intervista jote me zotin Zingrav. Faleminderit për këtë lidhje direkte dhe informacionet që na përcjell. Njoja me fituesit e zgjedhjeve në Kosovë pothuajse brenda së dielës nxjerr në pa një kontrast të fortë me procesin e numërimit në vendin tonë. Kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Klement Zguri dhe nënkryetari i këtij komisioni Ditari Biba, por njëkohësisht edhe analisti Afrim Krasniqi thonë se problemet në proceset zgjedhore në Shqipëri vijnë si pasojë e faktorit politik. Arsyen se përse Kosova bëri zgjedhje me standarde më të mira se Shqipëria, dy drejtuesit e KQZ-s në Tiranë e gjente mungesa e vullnetit politik. Klement Zguri thotë se problemi nuk qëndron të administratës zgjedhore. Ndërkohë që ligjvënësi ka gjykuar dhe ka arsyetuar se një sistem tjetër mund të ishte më i pranueshëm për kontekstin e vendit tonë, duket qartësisht që menaxhimi dhe administrimi, mënyra se si bëhet tek ne, duket që ka dështuar, qoftë edhe për këtë fakt. Kështu që ajo që unë mendoj dhe sugjeroj është se i takon Komisionit Reformës Zgjedhore, i cili duhet sa më shpejt të nisë punën për të bërë korrigjimet e duhura. Pse kjo diferencë për nxjerrjen e rezultateve? Edhe nënkryetari Ditari Biba ja faturon politikës të gjitha problematikat që shfaqin zgjedhjet në Shqipëri, shkakun e gjen te klima e mosbesimit. Do duhet të riktheheshim atje ku kemi qenë edhe dikur, sepse edhe në Shqipëri ka pas qenë në bazë të kodit vjetër numërimi në qendrën e votimit, por forcat politike vendosën ta kishin të monopolizuar dhe të përqendruar në 90 zona, sesa ta kishin të shpërndarë në 5600 qendra votimi, ku me sa duket nuk kam besim se komisionerët e tyre do të numërojnë ashtu siç duhet. Për analistin Afrim Krasniqi, zgjedhjet në Kosovë treguan se shqiptarët dinë të bëjnë zgjedhje, por ka një kusht. Nëse dëshiron dhe nëse ka vullnet politik. Asnjë incident nuk pati sot, as kryetar partie që bëri deklaratë, asnjë konferencë shtypit partive politike, asnjë incident me median dhe me individet ata që ne quajmë fort. Kemi parë një numër të madh prokurorësh që kanë arrestuar individ në moment. Jo nga këto procedura që ne bëjmë në Shqipëri që bëjmë pa dinë sot dhe mas një viti deli pafajshëm. Në unison, opozita në Shqipëri tha se zgjedhjet në Kosovë ishin një leksion demokracie për Tiranën zyrtare. Për opozitën, pengesë për zgjedhje të lira është mungesa e vullnetit politik dhe drejtimi i qeverisë nga Edi Rama. Pas zgjedhjeve në Kosovë, opozita e Tiranës i dha edhe më shumë zë bindje se është mungesa e vullnetit politik të mazhorancës, që pamundëson një proces të tillë në Shqipëri. Vlera e këtij procesi zgjedhor rritet akoma më shumë po të krahasosh cilësinë e tij me zgjedhjet e zhvilluara në Shqipëri, ku pam shfaqjet më të ulta të trafikimit të votës me paratë të drogës dhe të krimit, vjedhjen e pasurisë publike. Në të njëjtën linjë, edhe ish deputeti demokrat Oerd Bylykbashi. Zgjedhjet demokratike në Shqipëri i vrasin qeveritarët e korruptuar, që blejnë vota për të vazhduar që të mbajnë pushtetin, kandidatët me rekorde kriminale dhe apo ushtarët e krimit. Opozita i kursen vetes mëkatet dhe identifikon të gjitha problemet tek kundërshtari, por thotë se ka gjetur zgjidhjen. Opozita e bashkuar tashmë e ka bërë qartë qëndrimin e saj për reformën zgjedhore dhe realizimin e zgjedhjeve të reja, të cilat kontestojnë direkte në zgjedhje të lira dhe të ndershme me një qeveri tranzitore. Pa u larguar Edi Rama zgjedhjet e Kosovës dhe çdo reformë zgjedhore jona do të mbeten një leksion në letër. Do të ndalojmë këtu këtë ditar për pak sekonda publicitet dhe rikthehemi me të tjera zhvillime. Mos u largoni nga ekrani. Rikthehemi bashkë në transmetim të drejt për drejt. Këshilli i lartë i prokurorisë ka reaguar pas deklaratave të kryeministrit Rama dhe zëvendës kryeministrit Braça që sulmuan publikisht prokurorinë e Durrësit Arjan Doj pas arrestimit të ish drejtorit të kadastrës në Durrës Liridon Pula. Hamëndësimet se prokurori i Durrësit Arjan Doj punon për një organizatë kriminale dëmtojnë procesin gjyqësor, sipas Këshillit të lartë të prokurorisë. Pas deklaratave të njëpasnjëshme të kryeministrit Rama dhe zëvendës kryeministrit Braça, Këshilli i lartë i prokurorëve ka reaguar në një deklaratë. KLP fton kudo që ka informacion konkret për çdo shkelje të përfaqësuesve të akuzës ta denoncojnë pranë prokurorisë së krimeve të rënda. Deklarimet e sipërpërmendura janë të tilla që mund të paragjykojnë ecurinë dhe përfundimin e një procesi gjyqësor në vijim dhe të procedurave të tjera ligjore.
Këshilli i lartë i prokurorisë inkurajon deklaruesit si dhe çdo subjekt tjetër publik ose privat të denoncojnë pranë prokurorisë. Këto vilat e këto kontër e këto faturat e Bigjozit Monte Carlo. Akuzat për prokurorin Ndoi kanë qenë të rënda. Kryeministri tha nga parlamenti se do të hetohen faturat e këtij prokurori që ka luajtur kumar në Monte Carlo, ndërsa Rion Braça tha se prokurori është pjesë e një organizate kriminale. Edhe sot, kreu e akuzës përmendi vettingun si ndëshkim për korrupsionin tek njerëzit e drejtësisë, duke lënë të kuptohet se bëhet fjalë për të njëjtin prokuror. Fatkeqësisht po shohim që pastrimi i llumit nga sistemi i drejtësisë ka dhe një efekt negativ të përkohshëm, por shumë të rëndë mbi qytetarët, sepse shumë prokurorë dhe gjykatës që janë të zhytur deri në fyt dhe që e dinë shumë mirë që s'kan asnjë shans ta kalojnë vettimun, po e shfrytëzojnë pushtetin që u jep ligji me moton të kapim çat kapim. Ajo që kam thënë qysh në kryeterës ka qenë që vettingu do të pastrojë dhe sistemi i pastruar do të ndëshkojë ata që pastrojnë nga vettingu. Dhe më vjen shumë mirë që ky është kthyer tani edhe në një kusht detyrues nga Bashkimi Evropian. Gjykata e Apelit në Tiranë ngre dyshime të forta se policia e shtetit ka manipuluar provën përmes së cilës i faturoi Gjergj Cukalit vrasjen e ish policit Arben Bilali në ngjarje janarit të vitit 2019. Cukali u arrestua pasi policia pretendoi se kishte gjetur ADN-n e tij në një bidon plastik brenda makinës Mercedes-Benz të përdorur në vrasje. Gjergj Cukali u arrestua me bujë në 30 maj si i dyshuar për vrasjen e ish policit Arben Bilali. Ai u lirua pas 3 muajsh, pasi prova kryesore kundër tij, një gjurmë ADN-je në mjetin e vrasjes, u vlerësua si e papërdorshme nga gjykata. A2CNN ka siguruar një kopje të vendimit të lirimit, ku apeli ngre pikpyetje mbi mënyrën se si policia lidhi emrin e Cukalit me vrasjen. Dyshimet bien tek vërtetësia e gjurmës ADN së Cukalit në Mercedesin e ekzekutorëve. Sipas gjykatës, policia ka pasur profil të Gjergj Cukalit në skedarët e saj që në vitin 2018, por nuk e ka përdorur për krahasim që do të hante vetëm pak minuta kohë. Ati është marrë një kampion i ri pështyme pas arrestimit dhe konkluzioni se gjurma në bidon ishte lënë prej tij ka dalë me 2 muaj e gjysmë vonesë. Shmangja e krahasimit të këtij materiali biologjik pështym marrë personit në nënhetim më datë 12/4/2018 me databazën e profileve të ADN-s, ngre dyshime serioze se rezultatet e analizave të kampionëve biologjik nuk janë të sakta, por të manipuluara. Apeli thekson se nuk ka asnjë akt që të shpjegojë si u përfitua materiali gjenetik në bidon dhe as mënyra si është marrë. Pikërisht për këtë arsye shprehet gjykata, provat e paraqitura janë jo vetëm të papërdorshme, por ndoshta të rreme dhe pse jo të falsifikuara. Apeli dyshon se kanë qenë vetë policët që mund të kenë vendosur në bidonin plastik materialin gjenetik pështym të përfituar nga Gjergj Cukali. Gjykata vlerëson se policia ka shkelur ligjin edhe kur ka kqyrur mjetin e vrasjes, jo në vendin ku u gjet, por në një garazh të mbyllur të policisë shkencore, pasi ishte transportuar aty me karoatrec. Ashtu sikurse vendet e Europës, edhe Shqipëria fut në kalendarin kombëtar vaksinën kundër rotavirusit. Nga 1 tetori po aplikohet tek të porsalindurit në moshën 2, 4 dhe 6 muajshe. Merret nga goja dhe mbron fëmijët nga sëmundja që shkakton diarre, të vjella dhe dehidratime të rënda. Vaksina kundër sëmundjes së rotavirusit është merreja në kalendarin kombëtar. Nga muaji tetor po aplikohet tek të gjithë porsalindurit, jepet në 3 doza dhe gjatë vitit të parë të jetës. Është një vaksinë e parakualifikuar nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, konsiderohet si vaksinë e efektshme dhe shumë kosto efektive. Pra, ndihmon dhe mbron fëmijët tanë nga të gjithë infeksionet që vinë si pasojë e rotavirusit, gastroenteritet kryesisht që prekin fëmijët e moshave të vogla. Është një vaksinë e cila aplikohet në 3 raunde, pra 2 muaj, 4 muaj dhe 6 muaj, dhe do të përfitojnë 30.000 fëmijë që lindin pra çdo vit në Shqipëri. Sëmundja e rotavirusit është e zakonshme tek foshnjat dhe fëmijët e vegjël. Rotavirusi mund të shkaktojë diare të rënda, të vjella, dhimbje barku, deri dehidratim të fëmijës. Ky virus mund të ngjitet nga një fëmijë tek tjetri përmes kontakteve me duart, objektet apo nga ushqimet e kontaminuara. Me futjen e rotavirusit, kalendari vaksinimit
tashmë ka 12 vaksina të detyrueshme për fëmijët. Një reagim ndaj politikave korruptive dhe funksionarëve të lartë të përfshirë në afera të pista. E tillë është komedia që çel sezonin artistik në teatrin e Durrësit. Vepra Revizori, shkruar thuajse 200 vite më parë, i flet edhe këtë fundjavë aktualitetit shqiptar. Do të vijë një revizor me një urdhër sekret për të kontrolluar të gjitha të bashki, ku është folur shumë kohë për rishfet edhe për korupcion. Mendoni një administratë të korruptuar dhe publikimin e përgjimeve të funksionarëve të lartë. E mirë si zak. Më faqë, e ndjen nga thellësia e shpirtit të them që zgjedhjet të 30 vitet e fundit kanë qenë shembull në qytetin tonë. Shembull demokracie. Dhe vetë sistemi do të na kishte zgjidhur. Kush? Kjo është skena politike e vendeve të mbetura ende në tranzicion. E tillë u shndërrua edhe skena e teatrit Aleksandër Mojsiu në Durrës, që ngjiti në skenë komedin satirike Revizori. Sigurisht, mendoj që janë shumë elemente dhe dëshira e madhe që vihet re në publik për ta parë, për ta ndjekur teatrin dhe sidomos përmes teatrit kur shikon shpesh pjesë të realitetit të përditshmes së tij. Mendoj që e gjithë trupa është impenjuar maksimalisht që të ketë këtë impakt në publik dhe shpresoj shumë që të vazhdoj kështu. Direktiva nr. 3. Të shtuket një herë mirë korrupsioni dhe marrja në shtet. Tani. Ndonjë më ka vogël. Komedia satirike Revizori rikthehet në Durrës edhe gjatë fundjavës së ardhshme, si një ftesë për të reaguar ndaj fenomeneve të shëmtuara të realitetit me të cilën përballemi çdo ditë. Dhe ç'është më rëndësishmja, vjen inkognito. Dalemi tani në zhvillimet sportive. Përfaqësuesja shqiptare e futbollit ka nisur përgatitjet për transfertat e 11 tetorit në Turqi dhe të datës 14 në Moldavi. Të gjithë lojtarët ishin në dispozicion të trajnerit Edi Reja me përjashtim të Elseit Hysajt prej fakturës së pësuar në kreharor. Mbrojtësi i Napolit, i cili ishte projektuar si kapiten, do t'i humbas 2 sfidat e radhës në kualifikuesit e Euro 2020. Për momentin, skuadra ka mbetur pa zëvendësuesin e Hysajt me trajnerin që pritet të vendos nëse do të vijojë me këtë grup apo do të afrojë një prej emrave të listës së pritjes. Pas fjalimit të drejtuesit të Stolit në startin e grumbullimit, ekipi kuqezi vijoi punën i cunguar. Kjo edhe prej faktit se 8 futbollistë, të cilët ishin të angazhuar në fushë të dielësh, zhvilluan fizioterapi dhe not. Mes tyre ishin portierët Strakosha e Selmani apo mes fushorët Memushaj, Lenjani dhe Kejdi Bare. Nga shanset përballë Turqisë, deri tek trajneri Reja, sulmuesi Sokol Cikaleshi u tregua i hapur duke vlerësuar forcën e kundërshtarit, ndërsa dëshiron të jetë për një kohë të gjatë në urdhrat e italianit. Ndërkohë, afrimi më i ri në përfaqësuese Lindon Selahi rrëfeu emocionet e ftesës për herë të parë në kombëtare. Ndërsa kombëtarja shqiptare ka nisur përgatitjet anti-Turqi, 2 futbollistët Sokol Cikaleshi dhe debutuesi Lindon Selahi kanë dhënë përshtypjet e tyre të para për atë që mund të quhet një finale për ëndrrën e kualifikimit. Sipas sulmuesit nga Kavaja, Shqipëria nuk ka çfarë humb, ndaj do të luajë për fitoren në Turqi. Sigurisht është një nga ndeshjet më të vështira që ne kemi. Turqia vjen favorite në këtë ndeshje sepse luan në fushën e saj. Ekipet e kombëtarës janë tilla që mund të ketë momentet e mira, momentet e këqija, por mendoj që Turqia në këto momente është në momentet e mira të saj. Do shkojmë atje për ta fituar ndeshjen, edhe pse e dim që do të jetë ndeshje shumë e vështirë. Personalisht do të isha i lumtur nëse do të vazhdonte trajneri Reja në drejtimin e kombëtarës. Talenti i holandezëve të Dvendes, Lindon Selahi, tregon emocionet kur mësoi ftesën nga trajneri Reja. 20 vjeçari u shpreh se pavarësisht ofertave, nuk mund ta refuzonte kurse si Shqipërinë. Kur e kam pa ftesën te klubi, kam qenë shumë i lumtur sepse kur kam qenë më i vogël, ëndra ime ishte të luaj një ditë për kombëtaren. Kam luajtur me Belgjikën sepse s'm ka thirrë Shqipënia, po tash kur më ka thirrë Shqipënia, unë direkt e kam pas mendimin me Shqipërinë. Kam pas edhe mundësi me shku me Belgjikën, ama kur thirrë Shqipënia edhe kur e ndi venen si shqiptar, vetëm shkan drejt edhe Shqipënia është 100%.
Takimi ndaj Turqisë do të luhet më 11 tetor, ndërsa 3 ditë më vonë kombëtarja do të udhëtojë drejt Moldavisë. Ndërkohë trajneri i Turqisë Senol Günesh paralajmëron skuadrën e tij për peshën që ka ndeshja 11 tetorit ndaj Shqipërisë, por edhe për rrezikun që paraqet përfaqësuesja kuqezi, duke vlerësuar futbollistët që luajnë në Serie A italiane dhe trajnerin Edi Rea. Abdullah Avcı'nın onu gazetede sordum, yarım açıkladım herhalde. Ndeshja me Shqipërinë është më e rëndësishmja nga 4 të mbeturat në këto kualifikuese. Mendojmë vetëm për fitoren. Nëse marrim maksimumin ndaj Shqipërisë, mund të humbasim me Francën e përsëri të jemi në pozita mjaft të mira për të kualifikuar pasi luajmë me Islandën në shtëpi dhe në Moldavi. Nëse kujtoni se rivalët janë të dobët, ndryshoni mendim. Futbollistët shqiptar luajnë në kampionatin italian, kanë një trajner mjaft të aftë nga Italia dhe janë një skuadër që kalon nga skema 3-5-2 në rreshtimin 5-3-2 në fazën mbrojtëse. Por ndryshe nga Moldavia apo Andorra, Shqipëria luan mirë edhe në sulm. Është momenti tani të njihemi me parashikimin e motit për orët në vijim dhe për këtë na ndihmon e Jona Tanja Porja. Mi mbrëma të nderuar shikues të A2 CNN, le të njihemi kushtet e motit për ditën e nesërme, në fakt që sonte gjatë natës do të vijojë kthjellimi gradual i kushteve të motit, kjo edhe në zonat jugore të territorit shqiptar, duke bërë që gjatë natës por edhe gjatë gjithë ditës së nesërme, territori shqiptar të dominohet kryesisht nga moti i kthjellët. Vranësia do të jenë të lehta dhe kalimtare dhe kryesisht në zonat lindore. Për sa i përket vlerave termike, temperaturat do të ulen lehtë gjatë orëve të mëngjesit, kur pritet që vlera minimale në rang territori të ulet deri në 5 gradë Celsius, kjo në skajin më verilindur të Shqipërisë, ndërkohë mezita sjell një rritje me të paktën 2 gradë Celsius të temperaturave, kryesisht në zonat bregdetare, duke ngjitur sërish vlerën maksimale mbi 26 gradë Celsius. Për sa i përket kontinentit evropian, edhe gjatë ditës së nesërme, Europa mbetet me vranësia në pjesën më të madhe të saj, por sërish tërreshjet do të lokalizohen kryesisht në brigjet perëndimore të kontinentit, po ashtu mbeten vranësira dhe rreshje në juglindje të Europës, por gjatë orëve të pasdites do të kemi zhvendosje graduale të vranësirave dhe rreshjeve nga brigjet perëndimore drejt zonave qendrore të kontinentit, duke bërë që zona e Alpeve dhe pjesërisht Europa qendrore të jenë në kushtet e motit ekstrem. Për sa i përket temperaturave, nëse do të rriten lehtë temperaturat në të gjithë kontinentin evropian, më e ndjeshme rritja do të jetë sërish në brigjet perëndimore të Europës dhe kryesisht në gatishkullin iberik, ku presim nesër një maksimum gjatë orëve të mesditës mbi 32 gradë Celsius. Ky është parashikimi i motit për ditën e nesërme këtu në A2 CNN. Bashkëmirëpafshim. Dhe ishte gjithçka që kishim përgatitur për këtë edicion informativ, por të gjitha zhvillimet të përditësuara në kohë reale gjeni në faqen tonë të internetit a2cnn.com. Ndajemi bashkë këtu. Faleminderit për vëmendjen dhe natën e mirë.